Vazhdojmë tutje me pjesën e dytë të emisionit Privé, e cila ju sjell lajme nga më të lloj-llojshme dhe të vërteta e të pavërteta. E ndjekim bashkë në vijim se kush çfarë ka bërë. Tajna dhazet sërish në bashkëpunim? Po po, e vërtet. Nëse menduat që me projektin ti harro e mbaruan për këtë sezon Tajna dhazeti, gaboheni. Dyshja që solën një nga këngët më të pritura të verës, do t'i bashkojmë forcat sërish. Burimet të Prive kam bërë të ditur se pas ti harro me të cilin u qel vera në gosh Tajna dhazeti, do t'a mbyllin atë. Dyshja do sjellin sërish një duet të tituluar Tequila. Kënga në tekst do t'jetë miksi dy gjuve, asoj shqipe dhe gjermane. Paraprakisht Tajna do t'godas me dy këngë të tjera, një solo me videoklip të realizuar në Shqipëri dhe një bashkëpunim. Vera nxet, kryefjalë do ta ketë Tajnën, dhe kjo jo rastësisht. Puna e madhe sjell suksesin. Diana vdiu në lidhje dashurie. Kërsisht e vërtet. Ish misi Diana Avdiu prej kohësh është distancuar nga jeta publike. U bë koqës kemi dëgjuar nga ajo dhe, me sa duket, paska të reja. Ajo pas shumë kohësh është në një lidhje serioze dashurie, e kush i ka marrë zemrën, thoni juve. Diana është në lidhje me një djalë shqiptar të quajtur Argent që jeton në Suedi. Kjo fotografi e çifti që sjell Privé konfirmon gjithçka. Gjatë kësaj periudhe, vajtjarët kanë qenë të shpeshta për të zbutur mallin e distancës, teksa mbetet të shihet se a do të zhvendoset Diana drejt Suedis për të vazhduar historinë e dashurisë dhe jetën në shtetin skandinav. Aktori Jon Raqi baba për herë të parë? Edhe kjo informacion është i vërtet. Jon Raqi është një nga emrat e rinj që në CV-n e tij numëron një numër të madh të sukseseve në kinematografi, përkundërsa ai është ende në fillimet e karrierës. Për audiencën shqiptare, më së miri njihet për rolin në serialin Besa, teksa së fundmi është fituar si çmimit Sidewalk për filmin Stand dhe në gjirimet të serialit Dangerous Shadows që do transmitohet në platformën Hulu. E sonte kemi një lajm për tej profesionales. Joni është bërë baba për herë të parë. Privé ka arritur të siguroj edhe disa fotografi private të babajt, më të ri në mesin aktorve shqiptar. Detajet tjera mbi partneren e Jonit nuk janë bërë të ditura, si do qoftë shumë urime.